Jemi në lagjen Podgorsë të njësisë administrative maqellar të Dibrës. Për 30 vitesh këto banor kanë mungesën e ujtë të pishëm dhe ati vatitës. Pushteti qëndror dhe i lokal nuk ka marrë asnjë mas. Banorët e fshatit Podgorsë në njësisë administrative maqellar në bashkinë e Dibrës ankohen se për 30 vitesh nuk kanë ujë vatitës për tokat e tyre. Syria Shehi tregon se fshatit të tyre i ka munguar ujë vatitës që pas shembjes së regjimit komunist. A i thot se dikur fshati vaditej me ujnë që vinte nga blaca e Shupenzës, por kanali nuk funksionoi më pas viteve 90. Po ashtu, në fshat mungon edhe uji i pishëm. Banorët e merrnin dikur nga maljet e maqellarës, ndërsa sot janë të detyruar që të pinë ujnë nga puset e tyre, me gjithë se nuk kanë asnjë siguri për cilësinë e ujit. Sa kohë ka që nuk keni ujt pishëm dhe vaditës? Qishtë e hini demokracia. Qishtë 90, nuk ka pas asë ujt vaditës. Asta uite pișă. Uite pișă, m-a fost nepropusată, nepropusă. Uite vadițul, blocul blața, și ce? Trei partide. Un nou am ieșit me pompă tu vadițul, să te mulțumim. Ai eu cam pe tundă një herë? Poate este, nu i kimi ndjek fort premtimet, po që të lafe thonë dhe po të kësa herë vinë dhe bëjmë parajës. Fshati Podgorsë nuk ka vetëm problemin e vaditjes dhe ujit të pishëm. Në këtë fshat, një tjetër problem është edhe infrastruktura rrugore dhe pse ndodhet jo shumë larg rrugës së Arbrit.